Liza në ka ardhë mysafire 100. Qarë muje ka ba... Qa ka marrë? Majmuni, shi. Në ka ardhë qeni komshies. Liza! Do kisha dal me kapele në këtë mënyrë me etiketë. Qyqja etiketa si bluze. Da shka prerë. Përshëndetje! Zemrët e bukura! Si asë një herë tjetër me hapje me kapele. Po nga që kështë etiketën e madhe, edhe më duhet ta pres, pra po më dukesh tamam bluze. Flokët, si gjithmonë. Jemi në vlog me Elin. Me kap nuk kam bërë. Kur afroj këtë kamerë afër si më duket fytyra. Vetëm pak fare një kështu një buskuq të lehtë fare. Por e kam bërë kështu si gjysmë të fshirë, domethënë sa është si në mod kështu. Jo që të jetë shumë i ndezur, nuk është kalem, është buskuq. Asnjë gjë, vetëm edhe një rimel. Dhe më duket sikur jam nxirr, ka marrë një ngjyrë, domethënë, po në trup jam nxirr shumë. Edhe sot jam vesh me të bardhë, sot kam vesh robet e Argitës. Po laj hakun, se më merr mua robet gjithmonë. Merr me kapet, merr gjitha. Kështu që po i laj hakun i mora këtë setin. Dola këtu, ja këtë setin. Po nga i nati tash se më kishe marrë ja 2 bluze. Edhe do e disha këtë bluzën e nxorra bashk me një fund ose me pantallona, do me thënë kështu. Edhe një të shku dhe dollapi Argitës ja mora. Tash i nat në thonjza, jo se është i nat. Ja mora edhe kur mi pak shu me Demek Xoja që nuk e kishte problem. Mami sa të shkoka, tha shumë bukur. Ja seti kështu sportiv i Argitës. Si këto tutat ka edhe Fatmiri, si këto. Kështu ka dhe Fatmiri, me që nuk është se janë robet shtrenjta dhe janë shumë të mira dhe materialet nuk po të them super cilësore, por prap mirë. Do me thëmë për t'i vesh, tani në verë janë super të mira, edhe unë që i la me proces shumë të shkurtër, sot do bëj sushi nga dreka. Kështu që do pim kafe në mëngjesit edhe do vim të bëjmë sushi. Prit se harrova kapele, po më duket vete si babi me këte kapele, se babi me ka të bardhë në fakt. Edhe i mbana i tani në verë. Kështu që unë kështu do dalë sot edhe atletet, do me tha nuk di të shof, mund vesh edhe shapka, Nike, edhe atlete. Shikoj. Këto më duke të si e bëra. Nuk e di pse janë ca pika të vogla që janë kriju në pasqyrë. Do marrë një picece, e bërë gjithë njolla gishta. Shikoni sa ngel. Shikoni pak se sa ngel njolla e gishtit. Shia do ta bëj unë tani, shikoni. Ja, tani e bëra e knaqa. Ka disa pikat vogla, po nuk e di pse, do me thënë, ndoshta nga parfumi, besoj, sepse kur het parfumi unë vi këtu edhe Argita këtu. Ta marrë një lec këta ndi edhe ta pastroj. E kam bërë videon me pamje të largët, s'po hap do të kapakun. Kjo të regoj qik kafen, kajmakun, e hapa me 2 dorë, ja. Ja ku pa e pi këtu në rrugë. Për të prerë karotën edhe kastravecin, xilokopia, edhe kemi dhe këto kalamat këtu për të mbledhur si shesh. Këto ta vendosim mirë këtu. Kjo nuk na me punë, sepse i
tjera këtu. Pra e kam bler dhe pako, një pako që është me pak kështu do me thënë gjethe, që është për ta përgatit, por kam bler edhe tjera do me thënë gjethe, këto janë nori shqic, këto gjethe do me thënë, për të mbledhur sushi. Kam pak karrot, duke i qenë që do ta ngarkoj edhe në Instagram ose në TikTok për ta ndarë edhe me ndjekësit atje. E kështu do bëjmë çik muhabet. Edhe do bëjmë sushin atëherë. Çfarë po përgatis unë do me thënë tek sushi, karrot që janë të prera kështu në formë katrore, vogla të gjata, të holla. Kastraveci do të ketë njëjtën prerje. Edhe ku kam salmoni të mosur, se po mbaj thikën keq. Oriz të zjerë që është vetëm për sushi. Kemi dhe këto shkopa do me thënë që janë të qepura, do thoja, të lidhura. Edhe fletët që jo tregova, edhe fletët nori shqic. Atëherë, kam djath Philadelphia. Këtu kam marrë mini, këto janë mini karkalecët vogla, që do ta bëj për dekor, pse jo, nga ato të bukura kështu nga sipër. Këtu kam marrë edhe një që mos, kjo është tuna, është ky peshku që është këtu në konserv, i grirë, më shqip s'ka më, për ta thënë. Edhe kemi dhe ginger, se na u derth. Duhet i kam provolu, nuk po vendos do me thënë dorashka, se me doa për të thënë dorashka, por jo, s'po vendos dorashka. Se nuk është që duhet për të vënë dorashka, thjesht prerje edhe do t'i vendosim këtu. Edhe do të ketë këto gjethet, prandaj nuk është e nevojshme, mendoj unë. Do të jenë të holla karrota, me që janë pak të forta. E mira është nëse keni dhe atë, do me thënë, nëse i doni shumë të holla, më t'i boni edhe me atë grirësen, që grinë këto perimet. Se mu mi ka ndonjëherë dora sot, këta e ha se edhe hamë, e nuk në thot njëri gjë. Këtu e kam prerë gishtin, e ja kështu duke gazuar me thikë. E afrova kështu kamerën, do me thëmë nga afër, ja. Më di presim këta. I kam prerë disa kastraveca, po nuk pa i fus të xherimin e shpejt, sepse të bësh sushi nuk është ndonjë gjë, do me thënë, është shumë i thjeshtë. Më duket shumë gatim i thjeshtë, nuk e di pse.
kjo ka 5 fleta brenda, kjo, se mos kam ka 2, të thot 5. Okej, tamam, shëshë, da vendosim. Ta bëj me Philadelphia, kakalecat ja vendosim pastaj. Kam 2 lugë, kam këta që ndimon, këtë lugën tjetër, po në lëviz. E kam për herë të pare, kështu që kush ka bërë, më thot si i kam bërë, si mas preferencave, po nuk e di këtë tonin kot nuk na pëlqen ky toni brenda. Se pëlqej këtë. Nuk e bëj me këtë unë. Kështu që dhe vendos pak Philadelphia. Edhe pak orisë të hap shumë me këtë. Këtë nuk e du më s'na pëlqen. Pak fare orisë. Kjo orizit në gjitë. Që sa orisë pas kam zi unë, sa për gjithë lagjen. Erdhem në fund të video, se dola këtu në balkon, se shoqyr zoti dielli shumë i bukur. Edhe ajo që doja t'ju thoja, se kemi edhe ca miza të vogla nga lulet, dhe si miza shumë duken, nuk ka shumë, por nga që kam dhe shumë lule, ka blet këtu, ke unë ke balkoni, e grenza, e ka flutra, gjitha do me thërë, një pjesë të insekteve. Po do t'ju të regoj edhe diçka që Adriana sot mori lule, do me thënë ka shpërndarë lule tek shkolla Adrianës për gjithë fëmijët. Edhe Adriana kishte zgjedhur këtë, kishte lënë do me thënë kalamajat që t'i zgjedhin vetë. E shikoni pak sa lule bukur. E ka marrë këtë lule në ngjyra Leila, sepse ajo e pëlqen shumë si ngjyrë dhe kishte zgjedh. Kështu që do na duhet që të marr vazo për këtë. Përveç mbylljes që do bëj, doja që t'ju thoja që këtë javë kam qenë në shumë afër me Argitën për arsye se e ka zënë gripi. Është blloku nga fyti, do me thënë, është bërë si me bajame, edhe ja 3 herë në ditë, po i bëjmë një kur me alkool, pak raki, pak mjalt, pak vajulliri, edhe limon, gjë që është super për pjesën e fytit, është e rekomandueshme edhe nga doktoresha jonë, edhe du të them që kam ndet vetëm me Argitën, pra kam qenë në kokë të Argitës se i ka hyrë frika, se nuk du të smurem, se dua të shkoj tek ndeshja, e kam marrë me qef të madh, edhe kam qenë shumë e lidhur, edhe është dhe me provime, s'kam mbaruar provimet, se këtë javë 2 provime dha, edhe nuk ka, do me thënë, nga fundi javës nuk ka të enjte të premte nuk ka, kështu që i bie nga java tjetër që do ketë. Nuk e di pse, po më pëlqej ka shumë tek videoja këtu që dukan lulet sa bukur. Edhe po më pëlqen ky vibe këtu. Plus i kam dhënë domethënë në depon, algofren. Sot është pak më mirë, se ha dhe mjalë që kemi marrë nga Shqipëria.
Harrova t'ju thoja që më erdhën disa qershia nga Shqipëria, mund të them që ja diku te 2-3 kg, 2 kg. Më shumë se 2 kg, do thoja, se si kam peshu. Por që na erdhën kështu rastësisht, në fakt se duke qenë që qershiat si vjet ka shumë pak, nuk kanë shumë, edhe ajo pak që është, dihet që shitet shtrenjtë, ndaj edhe ne nuk kemi marrë. Po presim të na vinë dora tjetër, do me thënë, jo dora tjetër e qershive, po është një lloj tjetër qershie, se qershiat janë me emër. Tash s'po më kujtohet se çfarë quhen, po janë ato që janë në ngjyrë vinë si në të errët, vishnje domethënë. Mora edhe 2 rrenjë lule shtrydhe, këto i kam marrë në një, domethënë këto serat e mëdhaja me lule dhe me fruta, perime, zerzavate që i shesim kështu në kubik, pra siç i themi ne. Edhe mora kështu te këto 2 të vogla mora. Këto kapacet e vogla, mora këto. 2 rrenjë lule shtrydhe, nuk e di, po mendohem që t'i vendos në vazo më të madhe, do t'i vendos në një vazo më të madhe, po do t'i vendos të dyja, domethënë të dyja në një vazo. I kam lënë këtu, se i kam njom. Unë do pi kafe turke me Fatmirin tash, si gjithmonë, çifti në balkon. Kështu që do të shihemi në videon tjetër, në next video, deri atëherë, bye bye.